Moti i keq me reshje dëbore e stuhi që ka përfshirë vendin ton këtë të shtun, ka shkaktuar bllokim të disa akseve rrugore, si edhe mungesë të energjisë elektrike. Reshjet e dëborës që nisën gjatë natës në qarkun e Kuksit dhe vijuan përgjatë ditës, kanë krijuar prezencë të akullit në qytet dhe në rrugën e Arbrit, duke shkaktuar vështirësi në lëvizje, ndërsa zonat e thella malore, trashësia e dëborës ka shkuar rreth 30 cm, duke bllokuar rrugët e katër njësive administrative, Topojan, Zapod, Grykçaj dhe Aren. Në segmentet të tjera rrugore në qarkun e Kuksit janë të kalueshme me zinxhir. Ndërkohë nga stuhia e dëborës dhe dëmtimi i linjave, 80% e banorëve të Kuksit janë pa energji elektrike. Edhe qarku i Dibrës është përfshirë nga reshje intensive dëbore, të cilët kanë vijuar prej orës 4 të mëngjesit të së shtunës. Trashësia e borës në qytetin e Peshkopis dhe Bulqiza arrin 10 cm, ndërsa në zonat malore arrin 15 deri 20 cm. Si pasojë e dëborës, bypassi Qafë Muriz është bllokuar, ndërsa në akset Peshkopi-Maqëllar, Bulqiz dhe Peshkopi-Kala e Dodës Kukës, lëvizja e mjeteve kryet me zinxhir. Problematik dhe blokim rrugës si pasoj reshjeve të dëborës ka edhe në zonat malore të qarkut të Shkodrës. Bashkia e Fusharzi shpat gjendjen e jashtë zakonshme për shkak të reshjeve të dendura të dëborës. Aksi rrugor Bog Qafthore dhe Fusharës Ziball janë të blokuara, ndërsa akset rrugore Kir Mali Shoshit, Puk Fusharës, Fusharës Qaf Mali Fjerz janë të kalueshme me zinxhir. Emergjenca civile të bashkisë po punojnë për të ardhur në ndihmë banorve. Vështirësinë në qarkullim ka edhe në qarkun e Korçës, në Kapshtic Qafthan, Korç Qafë Qarit, Zëmblak Dogana Goricës, Korç Boboshtic Voskopoj, kalohet vetëm me goma dimrore dhe në segmentet të caktuara edhe me zinxhir. Më e rëndë situata paraqitet në fshatrat e njësive administrative Dardas, Proptisht, Trëbinj e Velçan, në bashkinë e Pogradecit, të cilët janë pothuajse të izoluar, pasi trashësia e dëborës ka shkuar deri në 20 cm. Ndërsa në qarkun Elbasan, rruga Fush Student Librazhd është bllokuar nga dëbora, ndërsa aksi Prenjas Qafthan është i kalueshëm por vetëm me goma dimrore dhe zinxhir. Si pasojë stuhisë nga moti i keq, ka patur probleme edhe në qarkun e Lezhës, ku në fshatrat e Mirditës, në njësinë administrative Fano Rosh Selit Kaçinar, trashësia e dëborës arrin deri në 15 cm. Përveç fshatrave të Mirditës, ka mungesë energji elektrike edhe në fshatrat e Lezhës dhe Kurbinit. Ndërsa në Kruj reshjet intensive të shiut që vijojnë prej natës kanë shkaktuar fryrje të lumenjve ishëm dhe zezë, duke rritur nivelin e ujit ndjeshëm. Deri tani nuk raportohet për problematik, por nëse reshjet e shiut vijojnë me këtë intensitet, situata mund të përkeqësohet, duke rrezikuar përmbytje në disa fshatra si Murqina, Derveni, Mallkuqi dhe Likmetja.